A s'kisha pos vllaznia. A ka dalë kush me ju prit sot? O pasha zoti, morë kam vjen me thonë, po kërkush s'e dojnë me morë. Vetë sa ja shkruva një mesazh, thash kom rri në Kosovë, vlo, tha thirrë taksi Prishtina 20, 30, 30. Morë kam vjen. A ja u ke bo punën të marrë me ju marrë ata? Qysh s'ja kom bo punën o vlla, ajo kom ble kerre, ajo kom maru shpi, ajo kom bo darsma, a ndeti, a tëna, qa kom gjallë, ja kom jep, edhe s'doli me marrë që të në aeroport. Cila është zgjidhja për këtë punë? Po vëlloj mas miri me taksi ta qetë. E thirr taksi Prishtinën, 70 euro, edhe që. Përpara vishin me kerre në aeroport, me na marrë, në thot atë, s'kesh naftë heq, vëllo më shma naftë, je të morim që të dë harq, je nona që shto, je shpia, të bëjke 2000 euro disa shkeshe të shpia. Bile këto edhin, met me nërë. Edhe kërkoj s'ki nevoj mi thonë faleminderit sot. A ki naj apel për mërgimtar? Jo mërzetshëm, vëllo, s'kisha pos. Qaj me lot e oqeanit, sa m'ka marrë malli vatanit. O gurbet shpirtin ma dhave, prej vendlindjes ti kur ndave.